Ok, Donati nxjerr, nxjerr një këngë. Po ti vini në dom për 4 ditë. Bravo! Po ka shumë sikleta këndoj sot. Ata këndoj sot. Ata këndoj sot. Hadi telefon, hadi telefon. Ej, test, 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 test. Tove nuk për dyja, tove nuk sta shumë ka për të kamë. Tove nuk për dyja, tove nuk për dyja. Me do të sy, o do të ri edhe për masë dhe të kamë. Qesu një e të tim dhe jashtë qëtar. Pse nësë më në me kompash, e i kam pyja në kjo të mosë.